Bashkia Durrësit ka marrë përsipër të zgjidhë për sezonin e ri turistik, një prej problemeve që cënon të sigurinë e pushuesve në plazhe. Si bashkia me vijën mbretërore më të gjatë në rajon Republikë, në këtë sezon ajo ka vendosur ndërtimin e kullave drejtimit në të gjithë plazhet që kanë varësi. Florian Tahiri, në kryetari i bashkisë Durrësit, ka deklaruar se rreth 8 kullave drejtimi do të vendosen në të gjithë zonat e plazheve, duke filluar nga Shkëmi i Kavajës, në plazhin e Madh të Durrësit, në Surrile, në Gjirin e Larzit e tjerë. Doja vetëm ndalesha për sa i përket kullave të drejtimit, projekti i cili pa diskutimi i shtyr dhe i shumë i kërkuar nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit. Në bashkinë e Durrësit është vënë një taks apo tarif për çdo plazh privat për sa i përket pjesës së kullave të drejtimit, do ketë dy kulla drejtimi në zonën e Shkëmbit Kavajës, në tren plazhin e Madh Durrësit, një në zonën e Currilave, dy të Gjiri Lalzit dhe një në Katun të Ri. Pra këto janë përsa i përket kullave të vërtimit, masave që janë marrë tek kjo pjesë. Tahiri ka folur edhe për masat e tjera të marra nga bashkia për këtë sezon turistik, i cili pritet të hapet shumë shpejt. Tahiri bëri me dije se të gjitha institucionet vendore në Durrës kanë marrë detyra konkrete për mirëpritjen e turistëve dhe mbrojtjen e këtij sezoni.